Janë bërë më shumë se 9 muaj, kur bloku A5 i termocentralit Kosova A është dal nga funksioni dhe tërë atë energji që është dashur të prodhojë këj blok i këti termocentrali, ne e kemë blerë në tregun energetik. Pra po flasim për shifrat që në berzën ndërkomtare, qmimi energjisë elektrike, për vitin 2022, do më thonë qmimi mesatar është mbi 270 euro, dhe nëse bëjmë një kalkulim të thjeshtë në dit, në bije që të shpenzojmë afer 1 milion euro, për import të energjisë për shkak që këtë blok i këti termocentrali është jashtë funksionit dhe nuk, nuk është riparuar për më shumë se 9 muaj. Pra, gjitha ato paratët cilat janë importuar, sigurisht që tani qytetarët po i vuajnë me anë të tarifave të ngritura të çmimit të, të energjisë elektrike, pra mbi 15% dhe në anën tjetër e dim që bankomati i Zotit Kurti, pra Martin Berishaj ka parë një mundësi të artë të ardhshme për të shitë Kosovës energjinë elektrike në periudhë kur Kosova ka shpallur krizën energjetike dhe atë krize ka vazhduar gjdo muaj. Këto procedura të tenderimit, këto procedura byrokratike, duhet të përshpejtohen përshkak se je në një situatë të një emergjence, ku këto veprime duhet jenë më të shpeta në njërë që most kemi së të procedurave si shka ndodhë në rastin e kontratës për remontin e Kosovës Kjo ngritje e fundit e qmimit të energjisë elektrike ka mund të evitohet, sepse është rezultat i keq menajimit dhe paftësi së kësoj qeverie, pra të ndaj edhe 50 milion euro shtes për të ambulluar këtë ngritje që mos kemi ngritje fare të qmimit të energjisë. Këtë e kemë bërë dhe si kërkes tek qeveria që ta ketë parasysë.